Nxënës i të shkollës filore Thimimit Konagjilan kanë organizuar promovimin e një dokumentari me temë Stop Bullizmit. Zëvendës drejtoresha e kësaj shkolle, Zyrje Shala, tha se ky organizim po bëhet për qëllime humanitare dhe se fondet e mbledhura do t'i dedikohen një fëmije për shërim. Është për qëllime humanitare, stop bullizmit, njëkohësisht edhe kanë ndikuar dhe do të ndikojë sigurisht për gatshmimet që bëhen nëpër të gjitha shkollat e Gjilanit. Iniciativa është e çmueshme, e kahershme, mirë po tani është sot është po bëjmë promovimin e dokumentarit të shkurt, tregon se si nxënësit gatshmohen dhe se në farë forme duhet ne si shkollë dhe si mësim dhënës së tyre në mënyrën se si të bëjmë që të shtrëngojnë duar dhe të fillojnë të shoqërohen së bashku. Shala gjithashtu ka treguar se dokumentari është i krijuar nga dy ish nxënësit e shkollës Timimitko, ndërsa në role paraqiten nxënësit aktual. Sa i përket këtij aktiviteti humanitar, Shala tha se do të vazhdojnë edhe më tutje ta prezantojnë dokumentarin edhe tek nxënësit e shkollave tjera. Kemi menduar dhe më gjatë, do t'i kërkojmë të gjitha shkollave të qytetit të Gjilanit që nëse kanë interesim, ne do t'a shfaqim edhe për ta në teatrin të qytetit. Ndryshe, si pas zëvendës drejtoreshës Shala, kjo është një formë për t'i ndihmuar sa do pak nxënësit me probleme shëndetësore e që ka nevoj për mbështetje financiare për t'u shëruar.